Today we're talking about gentleness. Sot do flasim për zemërbutësi. We've been going through the fruits of the Spirit. Kemi parë fritet e frymës të javë. And I can't think of a better example of gentleness than Stephen, can you? Edhe unë s'mund të mendoj për një njeri më zemërbut se ky këtu. But seriously, Stephen has such a gentle heart, and we're gonna really miss him. Stevie ka një zemër të butë, do na marr malli. So this morning I woke up Sot u zova në mëngjes and I just clicked on my Bible app. edhe klikova atë aplikacionin e And Biblës. the verse of the day Dhe was vargu I ditës është respond gently, or how is it to get it right here? A gentle response turns away wrath. thot what it says. ja prit. Here, a gentle answer turns away wrath. Një përgjigje të butë e fashit zemërimin. But a harsh word stirs up anger. Por një që është I ashpër e bën një tjetrin kështu. And I was like, oh no. Nuk e di. I Edhe wasn't planning thash, to use this verse in my unë s'po mendoja sermon. që ta përdorja këtë në predikimin God, do you tim. want me to use this verse in the Por sermon? Zot, a do që ta përdor këtë varg në predikim? Anyway, now I've used it, so Por I'm tani good. e In case përdora. you need to hear it, Në qoftë se ndonjë nga ju duhet ta dëgjonte, you've heard it now. e ke dëgjuar tani. So I think God spoke through that. Mendoj se Zoti ka folur përmes kësaj. No, but I'm truly, I think God is, given a message Po vërtet mendoj se Zoti më ka dhënë një mesazh that I think He will use. që ai do ta përdor. I know it's a message to me, Unë e di që është një sfidë për mua, just as it might be for some of you. ashtu siç mund të jetë për disa nga ju. And just like we sang in that last song, Dhe siç kënduam në kënga e fundit, we want to learn to love you more, Jesus, duam said in the last verse. të mësojmë që ta duam Jezusin më shumë. And that's what I Siç hope. thonë se And that's më what I- mëso të dua. And that's what I hope we learn Dhe more këtë today. shpresoj që ne ta mësojmë më shumë. So let's pray Sot. and then we'll get Prandaj, started. le të lutemi edhe të fillojmë. Yeah, Lord, thank you so much for this day. Zot, faleminderit shumë për këtë ditë. Thank you so much for this opportunity that we all have Faleminderit për këtë mundësi që kemi gjithë ne, to be together, që të jemi bashkë, to grow closer to që you. të rritemi më shumë në ty. And Lord, I just pray Dhe that, Zot, unë lutem që that we truly would ne come vërtet to love you more të donim më shumë e më shumë and to grow in that. dhe të rritemi Today. në këtë sot. In Jesus' name. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. So, we're on Prandaj, gentleness in the po fruits of the flasim Spirit. për zemër butësinë, fryti I frymës. And there's actually many misconceptions sometimes Dhe në fakt ka shumë, domethënë keq kuptime në about gentleness. që domethënë në lidhje me zemër butësinë. And I think it's sometimes misunderstood a little Dhe bit. mendoj se disa herë keq kuptohet. The first thing I think sometimes we think, or at least I think sometimes, oh, it's, Gjë e it's parë që weakness. mendoj ose disa mendojnë është që zemërbutësia është jo një gjë e fortë, por është një pikë e dobët It's like në jetën tona. passivity. Është si Passive. domethënë ti jesh pasiv. It's not letting people push you over, Është që të lejosh njerëzit që të shtypin give ose into other people's ideas. ose që dëgjon gjithmonë çfarë thot tjetri. But it's actually the opposite. Por në fakt është e kundërta. It comes from a place of humility. Zemërbutësia vjen nga një vend I përulur, But non-gentle people are actually full of pride. por mendoj se njerëzit që nuk janë zemërbutë shumë herë janë krenar, They're easily angered. ata zemërojnë They shpejt, lash out in rage ata shpejt mërziten me të tjerë, and feel the need for revenge. edhe gjithmonë kanë nevojë për hakmarrje. It's also not, the second thing is E gjëja e dytë është që nuk it's not është, that we're never angry. nuk është se nuk zemërohemi asnjëherë. The Greek word for the gentleness, Tani fjala greke për fjalën zemërbutësi, Aristotle, the Greek philosopher, actually ky Aristoteli Talked about foli për këtë, ai filozofi grek, just to understand the word. që ta kuptonim këtë fjalë And it says zemërbutësi. he says Dhe ai thot, it's defined as the correct average between being too angry and never being angry at all. mendoj është në mes që ti jesh më I zemëruar se ç'duhet dhe të mos zemërohesh fare, është aty në mes. It is the quality of the man whose anger is so controlled that he is always angry at the right time.
është një njeri zemërbut është një njeri që e kontrollon veten aq shumë sa që ai vetëm zemërohet aty ku duhet and never at the wrong time. dhe asnjëherë aty ku nuk It duhet. describes the man who is never angry at any personal wrong Që nuk zemërohet asnjëherë me ndonjë fajt të vetes së tij, he may receive, a personal wrong that he may receive from someone, ndonjë gjë që ai mund të zemërohet me një tjetër për shembull, but who is capable of righteous anger por që mund të ketë një zemërim të drejtë when he sees others kur ai shet të tjerë wronged. që janë të keq trajtuar. And we see that in the life of Jesus. Dhe ne e shohim këtë në jetën e Jezusit. His anger sometimes flared against the Pharisees who were treating Ne others. shikojmë se ndonjëherë ai kishte zemërim për farisejt, sepse ata ishin gjithmonë kundër të tjerëve. The third thing is it's not seeing ourselves for less than we Gjëja e are, tretë është të mos shohim veten të mos e shohim veten si më të pak or for more than we are. ose si më shumë se ç'jemi në të vërtetë. In order to be gentle, we must not view ourselves Që as të better jemi than someone else. zemërbut, nuk duhet të mendojmë për veten si më shumë se tjetri Rather than asserting our authority ose më i mirë se tjetri. and Do our të thënë, superiority, në vend që ne të jemi kështu superior ose mbi të tjerët, someone who is gentle wants to help others, një që është i zemërbut do që të ndihmojë të tjerët, even when they have been wronged. edhe kur ata vetë janë lënduar. So what is gentleness? Prandaj çfarë zemërbutësia? Gentleness is strength Zemërbutësia është një fuqi, and power, in a sense, do të thënë një gjë e fortë në jetën tona, knowledge, është të dish, abilities that are used for good, for the good of other do people. të thënë është kur ne përdorim njohurinë tonë, kur përdorim forcën tonë për të mirën e So tjetrit. gentleness is actually Prandaj strength, zemërbutësia në fakt është një gjë, është një pikë e fortë. but it's strength for the good. Është një pikë e fortë për mirë. When we think of leaders, Kur mendojmë për udhëheqës, we don't want cruel leaders. ne nuk duam udhëheqës që janë kështu. So Të fortë. we think, well, okay, what's the Than to- opposite of cruel? Well, maybe we need Do të weak thënë që leaders. është nuk duam udhëheqës që janë, do të thënë, të ligjë, si thua. Edhe gjithashtu nuk duam, do të thënë, e kundërta e asaj është një udhëheqës që është i dobët. That we can manipulate or someone else can manipulate. Ndonjëherë ne duam udhëheqës të dobët, Or he doesn't know what he's sepse doing. të tjerët mund ta manipulojnë ose ai nuk e ka berin se çfarë po bën. But no, we want a strong leader, Jo, ne duam një udhëheqës të fortë, but a gentle leader, por gjithashtu të butë. one who cares Një që kujdeset about the others. për të tjerët. Same for a shepherd. We think about a Ashtu është i shepherd. njëjti për bariun. The Mendojmë për sheep are bariun. naturally vulnerable, naturally weak. Delet janë në vetvete janë të dobët, janë, domethënë, And nuk janë të they fuqishëm. need a shepherd who Edhe is ka strong, nevojë për një bari që të jetë i fortë, that can protect them. që mund ta mbrojë, që mund të kujdesë. And I think of let's say a 4-year-old daughter. Dhe mendoj për një vajzë 4 vjeçare. The dad is obviously strong, Babi është i fortë, and the girl is small. edhe ajo vajza është e vogël. She's not looking for her dad Ajo nuk kërkon për babin e to saj, show off his strength që and të tregojë sa i to fortë talk about how është, strong he të is. flasë se sa i madh dhe i fuqishëm është. Instead, she wants him to Në use fakt- his strength to protect her. Ajo do që ai ta përdor fuqinë e tij për ta mbrojtur atë. And his strength is used for to guide Edhe her, fuqia e to tij help her, to është help his daughter, përdoret që ai ta ndihmojë të bien, and not to show off the dhe strength. jo që të krenohet ose t'i tregoj forcën asaj. Weak men and women showed off their strength Tani and talk about their strength. ata që janë të dobët nga brenda flasin për forcën e tyre. But truly strong men and women Por njerëz që janë vërtet të fortë, give their energy and ata japin attention energjinë edhe vëmendjen to showing gentleness for the good që of të those around them. tregojnë zemërbutësi njerëzve rreth tyre. So they are able to use the Prandaj, strength that they ata have, mund të përdorin forcat që kanë, maybe the abilities they have, ndoshta edhe aftësitë që kanë, the influence that they have edhe ndihkimin që ata kanë for the good of other people. për të mirën e të tjerë. And that sounds really cool to me. Dhe kjo duket shumë bukur për mua. And finally, gentleness is Dhe self-control. në fund të fundit, të jesh i zemërbult do të thotë që të kesh vetë kontroll. Kind of like that verse just talked about. Është si ajvargu, It's understanding the power of our mouth and our që të actions. kuptojmë fuqinë e
e fjalëve tona dhe të veprimeve tona. And instead of using them to hurt Dhe në others, vend që ti përdorim për të lënduar të it tjerët, is the strength to control ourselves është fuqia për të mbajtur veten tonë, in order to lift others up. që t'i ngrejmë të tjerë lart. Ravi Zacharias Ravi Zakaria was an apologetic, ishte një apologist, apologjist, domethënë një që mbronte besimin. and he just died in May Dhe actually. ai në fakt vdiq në maj, këtë majin e fundit. Since then, it's kind of piqued my interest, so I was Dhe listening to some of his që atëre, domethënë interesi më kape dhe po dëgjoja një dy video të atij para se one të of his biggest his number one in a sense value in that Edhe sense is atë çfarë bante më shumë ai, çfarë një when he was in debates, when he was kur in ai shkonte në debate or had question and answers ose where he kishte defended the Christian faith. Njerëzit që bënin pyetje dhe ai përgjigjej, edhe ai mbronte besimin e krishterë. He always looked at Ai gjithmonë the questioner and not the question. ai shikonte njeriu që jepte It's not pyetjen, jo pyetjen, nuk shikonte It wasn't pyetjen. about the question, Për atë nuk kishte fare lidhje but it was pyetja. about the Ishte question më shumë për atë person që po e bënte pyetjen. and valuing that person. Edhe ai e vlerësonte atë person. And there was one story Edhe ishte një histori, where someone ran up to the front. një njeri erdhi aty para, He came to the microphone erdhi te and mikrofoni, he said, and he just was yelling at edhe him ai and po saying, "How can you believe in butiste, a God? thoshte, How si can mund të besosh në how can Zotin, you defend this si mund God ta- who brings si mund ta mbrosh këtë Zotin që bad or brings hurt, që brings." vjen që sill që i lëndon njerëzit edhe që And it was a mix. bën gjëra të këqija. And it was a mix of a personal attack to him himself, to Ravi Edhe Zacharias, ishte, domethënë, edhe një sulm ndaj Ravi Zakarias and an attack to what he believed in. dhe sulm ndaj asaj që ai besonte. And instead of, I mean, for me, I would be like, well, Dhe hey, whoa, you dhe know, për mua do isha si, well, let me show you what I ta believe. tregoj Let unë se çfarë let me besoj. talk to Ja, you më lër for të a të flas second. unë. That person actually just Or- left the auditorium. He didn't even fact- stay to hear the answer. Ai në fakt iku me vrap nga vendi, ai as nuk e dëgjoi përgjigjen e Ravi Zakarias. And he ran off the stage and ran outside to meet the guy. Edhe në fakt ky Ravi Zakaria gjithashtu e la skenën, iku edhe ndoqi atë He personin. said, "Hey, please, I want Edhe to tha, answer this të question." lutem, unë dua që të përgjigjem këtyre pyetjeve që ke ti. Because he saw the person who was broken by Sepse ai e hurt. pa njeriu që ishte i thyer nga dhimbja, Deceived by sin, që mëkati e kishte the upbringing that he had, and all the e kishte difficulties in his mashtruar life. dhe ndërsa ishte rritur gjithë vështirësitë që kishte patur në jetë. Instead of seeing the anger in Në the vend person, që të shikonte inatin që kishte ai person, truly saw the person and how much ai he e just pa needed Jesus. personin edhe pa se sa nevojë kishte për And he wanted Jezusin. to use the Edhe ai intellect that donte he had që të përdorte turin që ai kishte and the faith that he has dhe in Jesus besimin Christ që ai kishte në Jezu Krishtin to help that person. që ta ndihmonte atë personin. And that's something that Dhe ajo është diçka is a great example of që është një gentleness, shembull shumë i mirë i zemërbutësisë, seeing each person individually që të shohim çdo person As someone- individualisht, as someone who has been maybe Si- deceived by sin, si një person që ndoshta është i mashtruar nga mëkati had difficulties in their upbringing, ose ka pasur vështirësi në rritjen e tij. where they just don't know the truth. Thjesht njerëz që nuk e dinë të vërtetën. So gentleness sounds pretty cool to me. Prandaj në fakt zemërbutësia dëgjohet si diçka shumë e bukur për mua, duke Thinking menduar about the strength that we have, the gifts për and abilities that we fuqinë have dhe këto që kemi ne, to be used for the good of others. që t'i përdorim për të mirën e të tjerëve. But I want Or- to pause here, Dua të bëj një pauzë të shkurtër, and this may be mostly for me, edhe ndoshta kjo do jetë më së shumti për but mua, maybe it's for some of you as por well. ndoshta për disa prej jush gjithashtu. Because sometimes when I get a list of things like the fruits of the ndonjëherë spirit, kur marr një listë gjërash si fryti i frymës për and shembull, then there was the list of the list of works of the flesh earlier ose that we saw. pastaj ishte edhe ajo lista e
veprave të mishit që ishte çik më parë në It atë can be easy to kapitull. think, okay, Është shumë lehtë që të mendojmë, okay, tani now I want to try and perform unë gentleness. dua I'm që going to try që të jemi grow zemërbut, in dua që gentleness. të rritem në I'm zemërbutësi. going to try and grow in Unë dua kindness, që të jem më i mirë ndaj tjerë, të try kem and më shumë grow mirësi. in, Duam që të rritemi në self-control, dua të jem të kem më shumë vetë kontroll. and stay away from those other things. Duhet të rri larg atyre gjërave And it tjera. starts becoming about how I can perform. Dhe bëhet më shumë se si unë mund t'i prezantoj ose t'i performoj këto gjëra. But this is exactly the opposite of what Por në fakt është Paul e is talking kundërta about in e Galatians asaj 5. që flet Or Pali Galatians, all of Galatians në also gjithë 5. Galat, në gjithë librin e Galatasve. Because many times when we start doing things that are good, Sepse shumë herë kur ne përpiqemi të bëjmë gjërat që janë të mira, we're like, wow, okay, I'm mendojmë, growing wow, in gentleness. shiko, unë po bëj më zemër I was but. pretty gentle right there. Isha shumë i but atje. Or wow, I'm Ose, growing in kindness. I wow, was really kind to shiko that person. sa I mirë isha me atë personin. And I start becoming self-righteous, Edhe bëhem kështu sigur jam and pride veti, takes control. bëhem krenar edhe pastaj, But in the letter of Galatians, por në fakt në librin e Paul Galatasve, says, why are you enslaving thought- yourselves again pse po e vini veten prap në pranga, by trying to achieve righteousness duke u përpjekur by what që you do? që të arrini drejtësinë me gjërat që bëni. And for me also, I can try to Dhe për mua, achieve these things ndonjëherë in order to feel morally justified before God. që unë ndonjëherë i bëj këto që të jem i drejt para Perëndis. Oh, I'm growing in gentleness, God. Shiko, Zot, unë po rritem në zemërbutësi. I'm growing in kindness. Unë po rritem në mirësi. When in fact that's Kur në fakt, not what God is looking for. këtë nuk e kërkon sense, which Perëndia. I'll get to in a minute. Në një farë mënyre, edhe do ta And I shohim. want to illustrate this Dhe dua ta ilustroj këtë with something I came across me a diçka while që ago, e kam parë para shumë kohësh. and it helps me kind of Dhe understand in mua my më mind. ndihmon që ta kuptoj në mendjen time. And I hope it's helpful for you. Edhe shpresoj që të jetë ndihmë për gjithë secilin prej jush. And I think I've shared it with the high school group, so I'm sorry if it's repetitive for them. Edhe kam ndarë dhe me grupin e të rinjve, prandaj shpresoj të mos jetë vetëm një kështu si përsëritje për. But Por right here we have këtu kemi relindje, rebirth, or Kemi when rilindjen. when we were saved. kur ne u shpëtuam ka Jezusi. And as after we are saved, we Dhe start ndërsa growing, mbasi ne shpëtohemi, ne fillojmë të we start rritemi. understanding the holiness of God. Fillojmë të kuptojmë shenjtërinë e Perëndisë. Ja? A. Thjesht A. Perëndis. We start seeing how holy Ne He is shikojmë se sa I shenjtë është Perëndia and how much we need Him. dhe sa shumë kemi ne nevojë për We të. also start growing in awareness of our Por own gjithashtu, sin. ndërsa rritemi, ne kuptojmë vetë dia për mëkatin. Okay. For mëkatin. And in the middle we have Dhe në mes the cross. kemi kryqin. And as we grow Dhe in ndërsa ne understanding and seeing rritemi how holy dhe shohim se our sa God is, I shenjtë është Perëndia how yt, righteous He is, sa I drejtë është ai. the cross starts growing bigger. Kryqi bëhet më I madh, How much sepse we ne need, kuptojmë më shumë e më shumë how much we need. se sa shumë kemi nevojë për We Jezusin. also start growing in understanding the depth of our sin. It's not Gjithashtu saying- kuptojmë se domethënë se sa mëkatar jemi It's neve. not saying we're getting worse in our sin. Nuk do të thotë që po e bëhemi më shumë mëkatar, domethënë, We understand that even like our motives of doing por good ne things kuptojmë që ndonjëherë ato motivet për të bërë gjëra të mira are often tainted with sin. shumë herë kanë mëkat brenda. We do gentleness because we think, oh, others will think better of me. Ne jemi zemërbut sepse mendojmë, të tjerë do mendojnë më mirë për mua. Kindness pastaj." because Ne jemi të mirë it'll make me të others like me. tjerë, sepse do bëjnë të tjerë që të më kenë qef. whatever it is, we start to Sido që të jetë, corrupt that, or we start to realize how ne e deep our kuptojmë sin se goes. sa thellë shkon mëkati We ynë. start realizing Dhe ne how kuptojmë se much sa shumë we need the cross, and the kemi cross, nevojë për what Jesus kryqin. did for us, Edhe kryqi dhe atë që bëri Jezusi free për ne gift ishte një dhuratë falas. is so much more
we're so much more aware of that in our Edhe jemi lives. jemi shumë të vetëdijshëm për këtë në jetën tona. But on the other hand, Por në ana tjetër, we have the same thing, kemi të njëjtin gjë, njëjtin skizë, but we have por kemi veprat, veprat. and we have Vepra për drejtësi, edhe krenari. and we start to think if I just start Edhe ne I'm mendojmë, growing in gentleness, në qoftë se unë po rritem në zemërbutësi, I'm gonna keep growing in gentleness. I'm gonna be gentle with others and use my strength for others. unë do përdor fuqinë time për të tjerët. I'm gonna be kind. Unë do jem i mirë. And I start doing that myself. Dhe po e bëj këtë vetë me veten time. I can start thinking, oh, Unë mund të mendoj, I'm growing in kindness. unë po rritem në mirësi. I'm growing Po rritem in gentleness, in self-control. në vetë kontroll ose në zemërbutësi. And I start bringing the holiness of God down Edhe filloj që të marr shenjtë e rinë e Perëndis e sjell çik poshtë. because I start Pse? thinking, wow, Sepse I'm mendoj, growing in wow, righteousness. unë po bëhem si Perëndia tani. And in the same side, on Dhe the në other të njëjtin side, mënyrë në ana tjetër, I start thinking, oh, my sin isn't unë mendoj, that bad. e po mëkati im s'është aq keq, I shikoja të don't look tjetrit. as deep as I should. Unë shikoja aq shtellë sa mund të shikoja, I'm doing a lot better than this guy por over here. shiko, jam shumë herë më i mirë se ajo andaj. I'm doing all these good things too. Po bëj so it gjithë kinda këto gjëra të balances mira, out. edhe prandaj mendoj se balancojnë këto gjëra. And this starts becoming Edhe a kjo sense of bëhet si pride, krenari në not jetën tonë. realizing the depth Dhe of my sin. nuk e kuptojmë se sa i thellë është mëkati ynë. And the cross of Christ stays Dhe kryqi i same. Krishtit bëhet, domethënë, It prap doesn't- nuk ka shumë vlerë për ne, qëndron njësoj. It doesn't, yeah, the value of it, we don't realize. Vlera we e saj nuk e understand the true kuptojmë value thellë, of nuk e what he has kuptojmë done, vërtet vlerën e because asaj we që start bëri ai. thinking higher of ourselves than we should. Sepse mendojmë më shumë për veten tonë se ç'duhet të Whether mendojmë. through the works that we try and accomplish to be morally justified, Ose përmes veprave që ne bëjmë, or through the pride that we have in thinking ose we are good. përmes krenarisë që mendojmë që jemi të mirë. Don't really dig into how sinful we really are. Dhe nuk shikojmë vërtet se sa mëkatar jemi ne. The thing, what Paul talks about though is a new heart, a new creation. Po çfarë flet Pali? Flet për një zemër të re, një krijim të ri. And in some ways, sometimes we have this heart, Dhe ndonjëherë ne kemi këtë zemrën and with this gentleness and looking at a list of morally good things, dhe duke parë këto veprat ose gjërat që janë të mira, we start fixing it here. We start saying, okay, I'm going to be gentle. I'm going to be kind. ne mendojmë, okay, unë duhet jem, duhet të kem zemërbutësi, edhe duhet të jem mirë, edhe duhet të kem vetë kontroll. But it's out of a kind of a corrupted heart of sin. Por është nga një zemër i korruptuar i mëkatit. What Paul talks about in Galatians 5 through 6, we'll Por look çfarë really thot quick. Pali në Galatas 5 dhe 6, do ta shohim shpejt. Through the Spirit we eagerly wait by faith the righteousness for which we hope. Ja, është nga Galatas 5 dhe 6. E ka njëri gati? Ne në fakt në frym nëpërmjet besimit presim shpresën e drejtësisë, sepse në Jezu Krishtin as rrethpërja as parethpërja s'ka ndonjë vlerë, por besimi që vepron me anë dashurie. So first on that first verse of Prandaj verse tek ky 5, vargu i parë, te vargu 5, through the Spirit we eagerly wait by faith përmes frymës ne presim në the besim. righteousness for which we hope. Ne presim drejtësinë për të cilën shpresojmë. And instead of going to the true Dhe në vend që të problem, shikojmë problemin, që është for me zemra, example, and maybe some of you, për shembull për sometimes mua, try and fix it right here and say I'm going to try and do better in my kindness and gentleness. ne fiksojmë aty, duhet jem më mirë në mirësi edhe But në in verse zemër. 6 it says, Por for in në vargun Christ 6, Jesus neither circumcision or uncircumcision has any value. as rrethpërja as pa rrethpërja nuk kanë vlerë. So any of these, Prandaj kindness, gentleness, ndonjë nga këto gjëra has no value. nuk kanë vlerë. The only thing that counts is faith E vetmja gjë është besimi in Jesus Christ, që në Jezu Krishtin, and it's expressed itself through love. edhe tregohet përmes dashurisë. This is cutting the problem off in the middle.
Këtë e ndan problemin në gjysmë, Whereas what he's saying, it's kurse atë që all thot about ai faith. It's all about what është Jesus has e done gjitha për for us on besimin, the cross. për atë që ka And we bërë have to Jezusi start për ne. there. Dhe duhet fillojmë atje. And when we start there, Dhe kur fillojmë what atje, flows out of the heart atë që is the fruits of the Spirit. del nga aty është fryti i frymës. As in verse 25, as we live by the Spirit, let us Ashtu let us si also walk in step rrojmë with the Spirit. Në frymë le të ecim sipas frymës. And it talks about here, the only thing that counts is faith expressed itself through love. It's Dhe only thotë që through e vetmja që ka vlerë është besimi që shprehet nëpërmjet dashurisë. faith in what Christ has done. Besimi në atë që ka bërë Jezusi, And the love that I have for edhe Jesus, for dashuria what që he kam has unë për done for me, Jezusin dhe për atë që ai ka bërë për mua. that I have no, I can't boast in any of Që it. unë nuk mund të krenohem në ndonjë gjë që kam bërë. It's only from there are these Është fruits that the vetëm Spirit nga is working in our zemra hearts. që fryma ka bërë në zemrën Where the tonë. Spirit starts changing our hearts Aty ku and starts fryma fillon të na ndryshojë dhe fillon fruits like të gentleness. nxjerrë këto fryte si zemërbutësia. Jesus in Matthew 11:29. Jezusi në Mateu I guess if 11:29. someone could find that too. I didn't. Nëse njëri mund ta gjej. Mateu 11:29. Merrni mbi vete zgjedhjen time dhe mësoni nga unë, sepse unë jam zemërbut dhe I prullur nga zemra, dhe ju do të gjeni frelje për shpirtrat tuaj. He says, I am gentle and humble Thotë in që heart. unë jam I zemërbut dhe jam I përullur në zemër. And when we think about the life of E Jesus, kur mendojmë për jetën e Jezusit, the God of the universe, Zoti I universit, mbreti I created universit, us, që na krijoi, who created që everything that krijoi we see, çdo gjë që ne all the shikojmë. pieces in this microphone, Gjithë këto çelizat në këtë mikrofon. he came down to us. Ai erdhi këtu tek ne. In all the other religions and everything else, it's Dhe us going to God or finding a place that's holy and gjithë going to këto Him. fete e tjera thonë, të gjejmë Perëndin, të shkojmë në këtë vend të shenjtë. But He came down to us Por jo, ai erdhi te when ne. we were Kur ne sinful and rebelling. Kur ne ishim mëkatare dhe kur ne po rebelonim. And He came in the form of a baby, Edhe ai erdhi në formën e një bebi. lived with us. Edhe jetoi mes nesh. And as he lived out through his life, Ndërsa jetoi jetën, that he was coming into Jerusalem to be crowned king, that all the Jews were like, "Oh, we're going to be crowning him king. He's our savior." ai tha, shiko, do më thënë, ata donin ta bënin mbret dhe thonin, ky është shpëtimtari ynë nga romakët. Instead, he came Në fund, on a donkey. në fund ai nuk erdhi mbi një kal ose me një kuror, ai erdhi mbi një gomar. he could have had a host of angels behind Duhet him. mund të kishte shumë engjëj He nga could be mbrapa, showing his power, showing his duke strength, maybe an treguar army. fuqinë e tij, ndoshta një ushtri. But he comes in jo. with a donkey. Ai vjen me një gomar 12 disciples, dhe 12 dishepull. 12 sinners like you and me. 12 mëkatar si unë dhe ti. And he died on the cross for us. Dhe ai vdiq në kryq për ne. And if that's not the biggest example of gentleness, Dhe nëse ky nuk është shembulli më I mirë I zemërbutësisë, I don't know what it is. He is nuk e di se çfarë mund gentle. të jetë. Ai është I butë. He has all the power in the Ai world. ka gjithë fuqinë e botës. And he does not use that to lord Dhe ai himself over us. nuk e përdor që të rri si Zot si për ne, domethënë. He doesn't tell us to do Nuk na all these tregon fruits të and you will be bëjmë saved. Këtë që të shpëtohesh. No, he Jo. came to Ai us. erdhi tek ne. His free gift of salvation is through faith. Edhe Our faith që- and through grace alone from him. Që ne vetëm mund të shpëtohemi me anë të hirit të tij. And as we grow in that knowledge and that understanding, Edhe ndërsa rritemi në këtë njohuri, that the God of the universe, that with all the power that he has që mbreti I universit me gjithë fuqinë që ka, has come down to me and to you erdhi poshtë tek unë dhe tek ti. and has used his strength not to lord it over us, not to hurt us, Dhe që e përdor fuqinë e tij jo për të na zotëruar ose për të na lënduar, but to give us life. por për të na dhënë jetë. And when we grow in that knowledge and that love for him, Dhe kur ne rritemi në këtë njohuri dhe në këtë dashuri për të, how could we not want to be gentle with others si mund të mos duam që të jemi të zemërbut me të tjerë? as we understand how gentle he is with us? Ndërsa ne kuptojmë se sa zemërbut është ai me ne. Continue to sin and Ndërsa vazhdojmë të mëkatojmë dhe të bëjmë gabime.
I want to close there. Dua ta mbyll atje. But maybe we could take a couple, just a minute or so in Ndoshta mund silence. të marrim 1 minutë ose 2 në heshtje. And just think about Thjesht të mendojmë all that Jesus has done for you. për gjithçka që Jezusi ka bërë And për ty. how it's not about what we do, Nuk ka lidhje të bëjë se çfarë bëjmë neve. but it's just about our love that we have for Është him thjesht dashuria që ne kemi për të. and the love that he has for us. Dhe dashuria që ai ka për ne. Just take a minute or two, Ai and then I'll një close this ose in 2 prayer. minuta edhe pasaj do ta mbyll me një lutje. Father, thank you so much for everything you've done for us. Të faleminderit për gjithçka që ke bërë për ne. Thank you that it is not what I do, Faleminderit që nuk është për shkak të asaj që bëj unë, but what you have done for me. por çfarë ti ke bërë për mua. Father, I just pray that we would continue to grow in our love for you, Ato lutem që ne të rritemi në dashurinë tonë për ty. and Father, I pray that we would just be gentle people, E ato lutem që ne të jemi njerëz të butë, that we would see others around us që ne të shohim njerëzit rreth nesh, who are hurting because they don't know this free që gift. kanë dhimbje sepse nuk e dinë këtë dhuratë falas që kemi. Instead of bringing anger, instead of bringing Dhe në vend që të sillim defensive attitudes, inat ose të përpiqemi të mbrojmë veten tonë, Father, I pray that we come in gentleness, Zot lutem që ne të shkojmë tek ata me zemërbutësi, understanding that we have truth duke kuptuar through what you have done që ne kemi të vërtetën And what- nëpërmjet asaj që ke bërë ti, and what you want to do for those around us. dhe asaj që ti do të bësh tek njerëzit rreth nesh. And Lord, I pray that we would just be gentle people Dhe Zot unë lutem që ne të jemi njerëz zemërbut because of how gentle you are with për us. shkak të zemërbutësisë tënde. Lord, teach us, Zot na mëso, guide us, Lord, na udhëhiq, and let us be a light to dhe everyone le around të jemi us ne një dritë through our gentleness. të tjerët nëpërmjet zemërbutësisë sonë. In Jesus' name, amen. Jemi në Jezusit, amen.